Po, të drejtën jam plan individual, jam shumë i kënaqur për dy golat se më në fund arrita të shënoj. Jam i kënaqur edhe për shokët e ekipit që më ndihmuan, edhe jam i kënaqur për gjithë lojtarët që luajtën sot sepse dhanë gjithë maksimumin. Ishim besoj më cinik se herët e tjera, se ndeshjet e tjera, shpresoj që kjo na ndihmoi të zhbllokonim rezultatin që në rastet e parë. Shpresoj të bëjmë kështu edhe në kampionat edhe gjitha ndeshjet tjera edhe besoj se me këtë lojë që po tregojmë, që po zhvillojmë, do shkojmë aty ku kemi vendin. Pas kësaj ndeshje kemi edhe 4 ndeshje radhazin e kampionat të cilët do të luhen në qytetin e Tetovës. A mund të presim një lojë si sot që u zhvillua dhe edhe nga ju të shënoni edhe golat jenë në kampionat? Në fakt, ne kemi disa ndeshje që pëmbajmë të rritëm, tregojmë lojë shumë të mirë, e vetë me gjë që në ka mungu, ka qenë rezultati në fund. Shpresoj që do vidhe rezultati, sepse me këtë lojë që po tregojmë, besoj se është mjaftoshëm për tregu që jemi dominant gjithë ndeshje ndaj kundërshtarit, edhe normalisht pse janë Tetovë, tifozët në hapin një satisfakcion tjetër, edhe shpresoj të bëjmë edhe më mirë se sa sot, sepse kemi mundësinë. Adenis, urime për fitoren dhe për dy golat e shënuar, një lojë mjaft bindëse e Shkëndijës me rezultatin 5-0. Si ndjehen e ju që shënuat dy golat dhe ishit bashkë me Rubin Hebajn protagonistët kryesor të kësaj fitore? Po, ne të them drejtën jena përgatitur për këtë ndeshje, sepse e kemi ditë që nuk është ndeshje e lehtë për neve, edhe i kemi ndëgju urdhnat e trenerit që na ka thonë para ndeshjes, do më thonë. Normal se jam i lumtur që kam shënu dy gola, shpresoj me vazhdu kështu njëjtë, me shënu gola ende më shumë. Ki ishte goli i 4 në fanellën e Shkëndijës, 3 në garat e kupës edhe 1 në kampionat kundër Pelisterit, dhe si duket kupa është me fat për ju që ju shënoni gola në kupë, a mund të presin tifozët e Shkëndijës edhe gola tjerë nga ju edhe në kampionat? Po, shpresoj, une sa herë që kom minuta për i trenerit, mundona me maksimumin, faleminderit familjes, faleminderit Zotit, edhe gjithmonë do të mundona sa herë që e veshin dresën e Shkëndijës ta bëj maksimumin.